Gjyqtarja Mimoza Margjeka përplaset me uniformat blu që e shoqërojnë forcërisht deklaron se arrestimi i saj është bërë vetëm për qëllime politike. Ngjarje shokuese në Pogradec arrestohet 46 vjeçari pasi përdunoi e rrau barbarisht 13 vjeçaren. Denoncimi u bë nga vet vajza e mitur. Viti shkollor nis të hënë në masa të larta sigurie për shkak të virusit. Ministria e Shëndetësisë apel prindërve e nxënësve respektoni rregullat. Temperaturat e larta favorizojnë zgjatjen e sezonit turistik. Bregdeti i Durrësit e Vlorës me pushues edhe gjatë shtatorit optimizëm tek operatorët. Presidentët e klubeve të vendosur për të vijuar bojkotin e kampionatit nuk do të ketë futboll derisa qeveria të plotësojë 4 kërkesat. Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Gjyqtarja Mimoza Margjeka, e cila akuzohet se mori 6.000 euro në këmbim të ndryshimit të masës për një të paraburgosur, është lënë në arrest shtëpie. Ajo është përplasur ashpër me policinë pasi ka kërkuar publikimin e urdhrit të shoqërimit. Margjeka ka thënë se ka pritur sulmin prej një viti duke e lidhur arrestimin e saj me vendimin për mosnjohjen e Valbona Sako si kryebashkiake. Ky është momenti kur gjyqtarja e apelit në Korçë Mimoza Margjeka mbriti në gjykatën e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit e shoqëruar forcërisht. Më çon me trup policisë. Margjeka debatoi ashpër me uniformat blu duke i akuzuar se nuk kishin një urdhër për shoqërimin e saj. Kam 5 orë që pres policinë të më shoqërojë. 5 orë. Në 9:30 jam bërë gati dhe kam njoftuar me avokat me gjithë. Pse nuk vinë të më marrin? Kan harruar që jam. Kan harruar që jam. Nuk ka shkretë shoqërimi. Gjyqtarja pretendoi se gjithë procesi arrestimit është bërë për shkak se nuk njohu zgjedhjen e Albona Sakos në krye të bashkisë Durrësit. Harrojnë gjyqtarin që e bën zhele 2 ditë, kot pas një gjë, pas një arsye. Kam pritur një vit që pres që këta të vinë të më arrestojnë. Nuk më shqetëso fare. Jam e kënaqur që e bën. O nuk e kam pritur. Por pavarësisht pretendimeve të Mimoza Margjekës, ajo u la në arrest shtëpiak. E njëjta masë u vendose edhe ndaj avokatit Skënder Demiraj, ndërsa mbeti në burg bashkëshorti gjyqtares Arben Sara, së bashku me dy persona të tjerë, Nejton Balin dhe Claudio Zhilla. Pas përfundimit të seancës, avokatët mbrojtës deklaruan se vendimi ishte i paracaktuar. Sigurisht ky vendim është marrë jashtë kësaj gjykate. Ky është një proces që akuzohet një gjyqtare për marrjen shumë e parash, e cila nuk është sekuestruar dhe nuk dihet nga kush është dhënë dhe nga kush është marrë. Dhe kjo është deklaruar nga pjesëmarrësit në proces. Çështja është marrë një trup gjykues në mënyrë unanime nga 3 anëtarë dhe procedohet vetëm një anëtar. Gjyqtarja Mimoza Margjeka, bashkëshorti i saj Arben Sara, avokati Skënder Demiraj, Nejton Bali dhe Claudio Zhilla u arrestuan nga prokuroria e posaçme. Ata akuzohen se janë pjesë e një skeme korrupsioni prej 6.000 eurosh për lirimin e të paraburgosurit Orion Bali, ndaj të cilit rëndonte akuza e dhënies së ndihmës për kalim të palishëm të kufirit. Spak përgjoj bisedat telefonike ku të arestuarit diskutonin se ku do të gjenin parat dhe se si do të bëj dorëzimi tyre të gjyqtarja. Një ngjarje e shokuese ka tronditur Pogradecin. Policia ka arestuar një 46 vjeçar i cili kishte përdhunuar sistematikisht një 13 vjeçare në fshatin Vërdov. E mitura është mbajtur peng dhe raur barbarisht nga autori. Ajo ka mundur të largohet dhe të bëj denoncimin në policie. Një tjetër ngjarje ka shokuar Pogradecin. Një 13 vjeçare është mbajtur peng, është përdhunuar sistematikisht dhe është rrahur në mënyrë brutale nga një 46 vjeçar. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në fshatin Vërdov dhe autori i krimit monstruoz është Blerim Bizgjoni. Ai është arrestuar këtë të shtunë pasi është denoncuar nga vetë mitura. Pasi ka kontaktuar oficerin e policisë që mbulon zonën, ajo ka rrëfyer të gjithë ngjarjen tronditse. Banorët shprehen se e njohin autorin si njëri problematik dhe kishin dyshime se abuzonte prej kohësh me minorenën. Po monster është, duhet mos i të fajnë në fshat. E mbruan i darin në mbrojtje. Kush të dhe në mbrojtje? Po ja, kë familja e kësaj qupës. Po familja, a janë në gjëndje të kuptojnë në fatë? Po s'janë, s'janë mirë, s'familja. Shkonte atje.
Ata vini këtu. Ju i keqë ishte. Arboni mërë të mitura. Një unë së përdo. Qa do të cime? Vinte e bia e mirte, vinte e shokja e mirte ka. Ishte e gati një vit. Familia Qesoli prej një vitje gjysëm ishte e vendosur në fshatin Vërdov dhe jeton në kushtet të vështira ekonomike. Për posë varfëris, i ati dhe ëma e vajzës vuaj nga problemet të shëndetit mendor. Derim Vizioni e ka marrë në banes me pretekstin se do të mësoj me vajzën e ti dhe se do ta ushqente për të ndihmuar kështu familjen Qesoli. Por ai e ka përdhunuar disa herë, ndërsa prindjarjen është vënë në dieni edhe e bia, shoqe e të miturës. Kjo e fundit i kishte kërkuar 13 vjeçares të shkonte në polici dhe të denonconte, por fillimisht e dhunuara, kishte hezituar, pasi ishte kërcënuar nga 46 vjeçari edhe me jetën e prindërve të saj. Vetëm 2 ditë më parë, ajo ka mundur të dalë nga banesa ku i ishte nënshtruar abuzimit seksual dhe keqtrajtimit. 13 vjeçaria ka thënë përpara uniformave blu se ditën kur Blerim Vizioni e ka marrë në shtëpi, ka qenë edhe një vajzë. Kjo ka ngritur dyshime të forta se autori mund të ketë abuzuar edhe me një të mitur tjetër. Ndërkohë një 51 vjeçar nga Lushnja është vënë pranga pasi akuzohet që ka ngacmuar një të mitur, ai është arrestuar nga uniformat blu pasi dyshohet se ka kryer veprime të turpshme me një të mitur 12 vjeçare. 51 vjeçari ishte shofer furgoni i linjës Lushnje Bubullim. Ngjarja është denoncuar në policinë e Lushnjës nga prindërit e vajzës. ...164 persona rezultuan pozitiv me koronavirus nga 872 të testuar në total. Orët e fundit rezultuan fatale për 3 pacientë që nuk mundën të mbijetonin dot komplikacioneve. Mes tyre ishte edhe një mësues nga Pogradeci. 164 të infektuar të rinj janë zbuluar gjatë orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë raporton se në total janë nënshtruar testimeve laboratorike 872 persona. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 872 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë identifikuar 164 qytetarë të prekur nga virusi SARS-CoV-2. Ndërsa të shëruar rezultojnë 51 qytetarë, duke çuar kështu numrin e të shëruarve në 6494 që nga fillimi i epidemisë. 3 pacientë kanë humbur betejën me virusin. Mes tyre edhe një mësues 49 vjeçar, pas sëmundje bashkëshoqëruese. Një 47 vjeçar nga Pogradeci, një 78 vjeçar nga Fieri dhe një 87 vjeçar nga Gramshi nuk e fituan dot betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit. Në dy spitalet COVID po marrin trajtimin 174 pacient, 21 janë në terapi intensive, nga të cilët 7 pacient të intubuar. Si asnjëherë më parë, nxënësit e mësuesit do të jenë të detyruar të nënshtrojnë masave të rrepta të sigurisë gjatë mësimit. 2 ditë para nisjes së vitit të ri shkollor, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka bërë thirrje për mbajtjen e maskave me qëllim mbrojtjen e shëndetit. Në nisje të vitit të ri shkollor, as pak të zakonshëm për nxënësit për nga masat mbrojtëse që duhet të respektojnë kundërparapjes së virusit, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu i kërkon prindërve të përmbushin detyrimet e tyre në funksion të shëndetit të fëmijëve dhe mësuesve. Matini temperaturën e fëmijës para se të niset në shkollë. Duhet të mësohemi me maskë. Ndaj, vendose maskën, laj sa më shpesh duart. Nga anë e saj, Ministria e Shëndetësisë është angazhuar që t'i përgjigjet në kohë çdo problematike që mund të shfaqet institucionet arsimore, veçanërisht identifikimit të vatrave të infeksionit. Nëse vini re diçka të pazakonte tek nxënësit, raportojeni te koordinatori i shkollës në mënyrë që të izolohet në kohë çdo rast dhe të kufizojmë sa mundemi përhapjen e infeksionit. Nga mësuesit dhe nxënësit kërkohet respektimi i masave mbrojtëse, mbajtja e maskës, ruajtja e distancës dhe higjienës personale. Opozita ngre shqetësimin se shkollat nuk janë gati për të nisur mësimin e për të mbështetur këtë pretendim, Partia Demokratike referohet të shkollës së fshatit 5 Helmes që është dëmtuar nga tërmeti, por nuk ka vonuar reagimi Bashkisë së Tiranës, e cila sqaron se godina po rikonstruktohet në kohë rekord. Kjo shkollë ka një vit që nuk është vënë dorë dhe është katruar dhe është lënë në harres nga shteti.
Ndërkohë që Edi Rama dhe Rion Velia e kanë premtuar që do të bënin rindërtimin dhe viti i ri shkollor nuk do të gjente askënd pashkuar në bankën e shkollës tek shkollat e rindërtuara, neve kemi në fakt një vit të ri të shkollor që na gjen pa as edhe një shkollë të rindërtuar. Sot nuk është rindërtuar asnjë shkollë në gjithë Shqipërinë për të siguruar nxënësve vazhdimsinë e vitit të ri shkollor në kushte normale. Për sa i përket kësaj shkolle, janë alarmuar që do të vazhdojnë në Vaqar. Vaqari është shumë larg me 5 helmesin dhe duhet një transport me makinë ose një transport publik. Janë vendosur që nxënësit të bëjnë mësim nga 20 minuta me 4 turne, duke vazhduar deri në orën 8 të darkës. Një pamundësi për të bërë qoftë një edukim cilësor, por më e keqja lidhet me atë se si familjet e tyre do ta përballojnë çuarjen e fëmijëve në këtë shkolla dhe kthimin nga shkolla. Nuk ka dyshim se arsimi është përballë një sfide të madhe. Kthimi i nxënësve në shkolla vlerësohet një hap i domosdoshëm për procesin e vështirësojë një pak masat e sigurisë që do të zbatohen nga hëna për shkak të pandemisë. Ne do të lidhemi tani me drejtoren e politikave të arsimit, zonjën Zamira Gjini. Përshëndetje zonja Gjini. Përshëndetje. A do të hapen të gjitha shkollat ditën e hënë? Po, ditën e hënë do të hapen shkollat në gjithë sistemin arsimor parauniversitar. Në kuadër të marrjes së masave për zbatimin e protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe udhëzimit që Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka nxjerrë në kuadër të detyrave që duhet të kenë të gjithë institucionet arsimore, shkolla, drejtoritë rajonale, zyrat arsimore, dhe janë marrë të gjitha masat që shkollat janë të disinfektuara, të pastruara, të higjienizuara, janë vendosur mënyra se si është përcaktuar mënyra se si do të futen nxënësit në mjediset e shkollës, si do t'ulen nëpër klasa, duke ruajtur distancimin gjatë lëvizjes deri në 2 metra dhe distancimin në mjediset e klasës deri në 1.5 metra. Dhe janë shkollat pajisura me disinfektant për duart, për të gjithë nxënësit, me ujë të rrjedhshëm dhe me sapun të lëngshëm, që nxënësit të ndjekin me kujdes gjitha masat për të siguruar higjienën dhe pastërtinë e tyre. Është një vit i vështirë, është një vit ndryshe nga gjithë vitet e tjera. Nxënësit tan kanë qenë muajin mars që janë shkëputur nga shkolla, kanë qenë larg mësuesve dhe shokëve të tyre të klasës. Është dita e parë që ato do takohen mbas kaq kohe, por në kushte ndryshe nga një vit më parë, ndaj nuk është e lehtë për ta, është sigurisht është një mënyrë e re e të shkuarit në shkollë, të futurit në shkollë, të ndenjurit në klasë, komunikimi me shokë, distancimi, mbajtja e maskës, ndaj sikurse edhe për të gjithë edhe për ne ka qenë një vendimarrje në bashkëpunim edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, një vendimarrje e vështirë, një vendimarrje e cila duhet të lidhej me këto masa kaq të sigurta, kaq të forta për të ruajtur shëndetin e nxënësve, të mësuesve dhe të komunitetit. Zonja Gjini, për të kthyer sërish protokolleve, po me shkollat që kanë mësues të infektuar me COVID-19, çfarë do të bëhet konkretisht? Nëse mësuesi do të jetë i infektuar mbas përcaktimit, identifikimit të virusit, të infektimit të këtij mësuesi, ai do të zëvendësohet me një mësues tjetër. Ministria e Arsimit ka marrë masa dhe ka një buxhet të dedikuar vetëm për mësuesin, të cilët do të jenë në kuadër të shtesës orëve mësimore të programit të ri këtë viti shkollor që lidhet me masat për ruajtjen nga virusi, dhe është një buxhet që parashikon një shtesë të numrit të mësuesve deri në 1000 mësues në gjithë sistemin arsimor parauniversitar, dhe gjithë ato mësues që do të kenë ngarkesë mësimore mbi normën e tyre javore janë do të paguhen nga zyrat arsimore për punën që ato do të bëjnë mbi ngarkesën mësimore. Pra nëse një mësues do të identifikohet, do të jetë një koordinim i përcaktuar sakt midis koordinatorit shkollës dhe koordinatorit të strukturës së mbrojtjes shëndetësore në çdo qytet, në çdo bashki. Do të bëhet koordinimi i tyre edhe me mjekun e familjes
për të përcaktuar pak se çfarë masash do të merren. Rëndësishme për ne, pra janë institucionet, janë strukturat shëndetësore që do të përcaktojnë pastaj protokollin se çfarë do të ndodhi nëse një mësues do të jetë infektuar. Rëndësishme është për ne si institucion arsimor që ne do të kemi më një herë mësuesin zëvendësues që nxënësi të mos mbetet pa mësim për të zhvilluar mësimin. Mund të ketë raste që mësuesi mund ta zhvillojë edhe mësimin online me nxënësit e tij për ndonjë temë ose ndonjë specifik, ndonjë koncept kryesor që ai mund të marrë në një lëndë të caktuar. Zonja Gjini, protokollet përcaktojnë ruajtjen e distancës gjatë kohës që hynë në shkollë dhe dalin prej saj. A është e mjaftueshme me vetëm një orë për të kryer të gjithë procesin pa e cënuar njërin tur nga tjetri? Ka shkolla në fakt me numër të madh të nxënësish, por në gjithë sistemin arsimor rreth 1100 shkolla janë që do ta zhvillojnë mësimin me një tur me orë të plota 45 minuta, pasi janë shkolla të vogla me numër jo të madh nxënësish dhe me numër jo të madh nxënësish në klasa që në klasat e tyre mund të realizohet distancimi fizik nga nxënësi në nxënës. Për ato shkolla që kanë numër të madh, që zakonisht që në përgjithësi janë shkolla që ndodhen në qytete, në bashki të mëdha, ose në qytetet që janë prekur nga tërmeti, ku disa shkolla janë të prishura, dhe nxënësit nuk do të zhvillojnë mësimin në shkollën e tyre, por do të zhvillojnë mësimin në një shkollë tjetër, dhe mund të ndodhë që në një godinë të bëjnë mësim dy shkolla në oraret e paradites, dhe një shkollë në orarin e mbasdites. Por drejtorët e shkollave kanë marrë masa që të lënë një pushim i cili të mjaftoj edhe për futjen e nxënësve, por edhe për pastrimin e dhe disinfektimin e mjediseve dhe të bankave të tavolinave ku do të qëndrojnë nxënësit. Zonja Gjini, kam edhe një pyetje të fundit. Kush do ta bëjë dezinfektimin e klasave? Dezinfektimi i shkollave është një detyrë e pushtetit vendor. Bashkitë kanë marrë gjitha masat për pastrimin, higjienizimin, rregullimin e gjithë mjediseve të shkollave. Ne kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm me ta dhe që një muaj përpara se të filloj viti shkollor, një angazhim i gjitha palëve, i strukturave të pushtetit vendor, por edhe të strukturave arsimore, drejtorive arsimore dhe drejtuese të shkollave, që në shkollat mos ketë asnjë problem për ujin e rrjedhshëm, për sapunin, për pajisjen me detergjent, për pajisjen me disinfektant, për disinfektimin dhe e mjediseve të shkollës, me klorë. Janë raportuar ditë mbas dite të gjitha punimet që janë bërë nga bashkitë në të gjitha qytetet dhe në të gjitha shkollat. Atëherë zonja Gjini, unë ju falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Shohim më tej të tjera zhvillime. Damian Gjiknuri, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Këshillin Politik, ka kërkuar mbledhje të hënën në orën 18:00. Në letrën e tij, Gjiknuri referohet ndryshimeve kushtetuese të miratuara në parlament lidhur me hapjen e listave dhe fakti se po të hënën në 14 shtator është përcaktuar mbledhja e Komisionit Parlamentar për çështjet ligjore, ku do të miratohet krijimi një grupi pune për reflektimin e ndryshimeve kushtetuese në kodin zgjedhor. Vetëm pak minuta pas kësaj shkrese ka ardhur dhe miratimi i Partisë Demokratike, e cila i është përgjigjur pozitivisht ftesës. Sot janë mbushur 22 vjet nga vrasja ish deputetit Azem Ajdari, ashtu si çdo përvjetor krerët e Partisë Demokratike kanë bërë homazhe pranë memorialit të liderit të lëvizjes studentore. Mbrëmja 12 shtatorit 1998 është shënuar tashmë në historinë e Shqipërisë, si momenti kur u kryen një nga vrasjet më të bujshme në vend, e cilësuar nga shumë dhe si vrasja e shekullit. Një breshëri armësh i mori jetën liderëve të studentëve të dhjetorit 90 Azem Hajdarit dhe truprojes së tij Besim Çera. Si çdo vit, edhe këtë 12 shtator, demokratët kanë përkujtuar Azem Hajdarin duke kryer homazhe në memorialin e ngritur në vendin ku ai humbi jetën, vetëm pak metra larg ish-selisë së Partisë Demokratike. Lulzim Basha e Rudin Hajdari u bën bashkë në të ditë, duke lënë më një anë përplasje më shumë se një vjeçare mes tyre për të nderuar figurën e Azem Hajdarit. Për Bashën, vepra dhe sakrifica e Azem Hajdarit është përjetë shembull frymëzimi për të çuar deri në fund
idealin e një Shqipëri Europiane dhe një thirrje për rinin që të mos shohë ikjen si zgjidhje, por përballjen dhe fitore, ashtu si që bëri Azemajdari në dhjetorin e vitit 1990. Përmes një postimi në Facebook edhe presidenti Ilir Meta, duke risjell foton e homazheve të një viti më parë, ka vlerësuar veprën e Hajdarit duke nënvizuar se thirrja e 30 viteve më parë, Shqipëria si gjithë Europa, edhe sot është aktuale. 22 vite pas kësaj ngjarje, sërish ajo vijon të jetë mbuluar me shumë mistere, edhe pse Jaume Ulësmani është dënuar me burgim të përjetshëm si autor i vrasjes, ai asnjëherë nuk e ka pranuar se ka vrarë Azem Hajdarin. Ndërsa nga anë tjetër, Izet Haxhia, i ekstraduar pak kohë më parë nga Turqia, kërkon që në procesin gjyqësor të rini ndaj tij të jetë dëshmitar Sali Berisha. Për Partinë Demokratike, rikthimi i kazinove në qendër të Tiranës është një pazar i pastër i kryeministrit Rama me bosot e krimit. Sipas Enkelit Alibeajit, vendimi i marrë në kundërshtim me ligjin u diktua nga personazhe që kanë dalë në përgjime me ish-kryebashkiakun e Durrësit Van Gjush Dako. Me një vendim hap kazin në kundërshtim me ligjin që ka miratuar vetë, qeveria ka lejuar hapjen e kazinove në një zonë në qendër të Tiranës, ku së fundi janë dhënë disa leje ndërtimi për kulla dhe ku aktualisht lodhet një kazino, së cilës i ka mbaruar licenca. Edhepse ligji e ndalon shprehimisht hapjen e kazinove në zonat të cilat nuk janë shpallur si me rëndësi kombëtare për turizmin, Edi Rama ka vendosur që ta injorojë këtë gjë. Vetë Edi Rama, i cili deklaroi 2 vjet më parë se deputetët e tij ishin kërcënuar nga burgu 313 për të mos ndaluar lojrat e fatit, duhet të përgjigjet pyetjeve pa u fshehur pas heshtjes fajtore siç ka bërë deri tani. Për llogari të cilëve të burgosur tek 313-a, po mbush qendrën e Tiranës dhe ish bllokun me kazino. A përfitojnë nga ky vendim i marrë mbështetësi ndonjë nga personat që ka takuar 2 ditë më parë apo gjatë javëve të fundit? A është lejimi i kazinove pjesë e pazarit mbyllur me shokët e përgjimeve të Van Gjush Dakos? Ekspertët kundërshtojnë shumë fishimin e gjobave ndaj drejtuesve të mjeteve. Ata e konsiderojnë të gabuar këtë strategji, pasi sipas tyre shërben vetëm për të mbushur arkën e shtetit, ndërsa numri i aksidenteve mbetet ende i lartë. Numri i gjobave të policisë rrugore që varion nga 1000 deri në 1500 në ditë, për ekspertët e sigurisë rrugore është thjesht mbushje e arkës së shtetit. Sipas tyre, këto aksione janë sporadike dhe nuk ndikojnë as pak në uljen e numrit të aksidenteve, apo në edukimin e sjelljes së drejtuesve të mjeteve për zbatimin e kodit rrugor. Policia, nëse të vazhdonte këtë gjithmonë këtë lloj pune, atëherë nuk është se do kishte këtë sasi të madhe gjobe, por nëse të punosh me hope, atëherë gjithkusht shlirohet. Një këshillim do t'i bënte shumë mirë se sa një gjobë. Por, fakti ka rezultuar që në vendin tonë, herë pas herë policia ka dalë aksion për të plotësuar gjithmonë dhe për të mbush buxhetin e shtetit. Nuk e qenë shumë e interesuar në konceptin e disiplinimin e këtij trafiku. Sulçe shton se masat dhe strategjitë deritanishme kanë dështuar sa i takon uljes së numrit të aksidenteve. Për 2019 numri i aksidenteve ka kaluar 2013, ose është në ato nivel. Pra, gjithë kjo strategji, prej 8 vjetësh që është në punë kjo qeveri, dhe strategjia që në 2020 do ulshin 50%, ne shuam prapë ku ishin. Gjobat nuk kanë rezultuar të jenë dëshkimi që mund sjell uljen e aksidenteve dhe sensibilizimin e drejtuesve të mjeteve. Por ekspertët tregojnë se duhet një studim i gjatë që të tregojë defektet dhe mangësitë e kodit rrugor dhe implementimin e tij. Mungesa e punës konsistente, të përhershme dhe stabile dhe një strategjie për cilën duhet arrish në fund të vitit, duke bërë që qa nuk shkon dhe qa shkon. Unë nuk pash Ministrinë e Transportit që ka personelin e duhur, që bëjnë studimin e statistikave, që bëjnë përpunimin e statistikave, që të nxjerrin disa ndryshime të nerave të kodit rrugor, që t'jen probleme teknike të cilat faqen për ditë gjatë lëvizjes së qytetarëve. Policia e shtetit pritet që së shpejti të konkretizojë edhe ndryshimet në kodin rrugor të prezantuara në muajin mars të këtij viti. Sipas efektivëve blu, 10 fishimi i gjobave, testi i lëndëve narkotike dhe ai i idiotit do të ulin numrin e aksidenteve.
Ndryshojmë natyrën e informacioneve tona, temperaturat e larta të pazakonta për vjeshtën kanë bërë që të vijojë masivisht frekuentimi i plazhave. Operatorët në Durrës dhe në Vlorë shprehin optimizëm se sezoni turistik do të zgjatet përtej shtatorit. Pas një vere të vështirë për turizmin, brigjet e Adriatikut dhe Jonit vijojnë të mirëpresin pushues edhe gjatë muajit shtator. Zgjatja e sezonit, e favorizuar edhe nga temperaturat e larta të kësaj vjeshte, shihet me optimizëm, edhe pse prenotimet janë të pakta. Sipas kryetarit të shoqatës së hotelerit turizmit në Durrës, Eduard Xhepa, të ardhurat e siguruara nga ana e hoteleve kanë plusuar rënje me 70% në krahasim me të njëjtën periudhë një vit më parë. Kjo është një sezon turistik shumë i varfër, ku strukturat që janë goditur më shumë janë strukturat e mëdha, të cilat kanë punuar me agjenci turistike dhe me numër të madh turistësh, të cilët kanë munguar këtë vit. Kemi pas një lloj klientele që kanë qenë individuale, familjare dhe jo organizuar në grupe. Dhe kryesisht edhe turistët vendas kanë qenë, si më thonë, një dorë shumë e mirë për strukturat turistike dhe për industrinë e turizmit që ndodhet realisht në një situatë shumë të vështirë. Ndërkohë në Vlorë, gjysma e sezonit turistik vlerësohet e suksesshme, por mungesa e transportit urban vijon të mbetet shqetësim kryesor. Si pas kreu të operatorve turistik, Vasil Bedini, edhe kërkesa për punonjës të huaj është thelbësore. Marim parasysh mojnë prill, maj, qeshor të cilët nuk ishin pozitiv për shkak të pandemis, por gjithse si kemi pasur korikun gushtin dhe vazhdojmë dhe shtatorin. Transporti urban ngelet njëga të problemet që ne kemi vite që po e kërkojmë që të regulohet, akoma jemi në këtë problem. Vazhdojmë klientët të transportojmë me taksira apo me makina private nga një vend në vendin tjetër. Ne kemi shumë nevoj për punojnës të kualifikuar. Dëshira jonë është maksimale dhe apo dhe punojnësve që ne kemi aktualisht të vendit që të punojnë, por nuk e kemi eksperiencën e duhet. Në të gjitha sektoret që ka ky biznis, duke filluar që nga recepcioni, kamarierët, kuzhina, sanitaret dhe gjithë stafi e kemi të pak kualifikuar. Shtatori, fatmirësisht, duket se do tjetë një muaj i plot turistik në Vlorë, pasi vijojnë prenotimet nga turistët kosovarë, ata Ukrainas dhe Bielorus. Kosovarët nuk i ndajnë bregdetit shqiptar edhe në këto ditë të shtatorit. Afro 15.000 qytetarë kanë hyrë sot mëngjes nga pika e kalimit kufitar të Morinës. Fluksi i lartë është vënëre edhe në doganën e qafëtanës. Shqiptarët e Kosovës i mbeten besnik plazheve të vendit edhe në këto ditë të nxehta të shtatorit. Këtë të shtunë mësohet se kanë kaluar kufirin drejt Shqipërisë mbi 15.000 qytetarë, duke krijuar radhë kilometrike në Morinë. Si pas të dënave, në pikën kufitare po punohet me procedurë të përshpejtuar e me kapacitet të plot me 6 sportele. Në Vlorë, Shingji, në Durrës, ku dojna? Për Shëngjën. Sa të dërëni? Për vikend. Vikend, da? Po, po moti i nëzet, që të pushime me i kalu ma tepër. Po, për fëndjohë një 2-3 dit. Na Kosovarë, si qdo erë, kemi qenë me Leviz. Unë Shqipëri kena me një avë kësmet. Shëngjën, mas pari, veli poj, do këtemi pak ka Tirana, Durrësi, do dolim, shëtisim, knaqemi. Këtej do në me ikë për Shqipëri tashtë. Sa i takon muajit gusht, në Shqipëri janë futur më shumë se 800.000 qytetarë të Kosovës për pushime në bregdetin e vendit. Nga ana tjetër, gjatë 24 orëve të fundit, në pikën e kalimit kufitar të qafëtanës, kanë qarkulluar më shumë se 5.400 shtetas shqiptarë dhe të huaj. Si pas të dhënave, kanë hyrë në vendin tonë nga Maqedonia e Veriut mbi 3.600 shtetas dhe kanë dalë mbi 1.800 të tjerë. Shifra tregojnë se numri i hyrjeve vazhdon të mbetet i lartë krahasuar me javët e kaluara, kjo edhe për shkak të motit të mirë që favorizon vazhdimin e plazhit. Pretaria e Parlamentit të Kosovës paralajmëron rrezikun që si pasaj tashmë vjen nga Brukseli, duke u referuar raundit të fundit të bisedimeve. Vjosa Osmani thotë se kryeministri Hoti po shkel kushtetutën me çështjen e asociacioneve të komunave me shumicë serbe. Kryetaria e Parlamentit të Kosovës, Vjosa Osmani, shprehet e zhgënjur nga takimi në shtëpinë e bardhë, pasi si pasaj, delegacioni i Kosovës dështoi në pjesët e marrëveshjes që kanë të bëjnë me emrin kushtetues të vendit, me njohjen e ndërsjellë me Serbinë
si dhe çështjen e mini Schengenit. Në një intervist për Radio në Europa e Lirë, Osmani ka deklaruar se për te i kësaj, kërcenimi më i madhë Kosovës tani po i vjen nga Bruxelli. Brenga jonë themelore sot, mendoj unë, nuk do duhet të jetë çka ka ndodhur në Washington, brenga jonë themelore sot duhet të jetë çka është duke ndodhur në Bruxell, sepse informatat që na vijnë çdo ditë nga zyrtarët e Bruxellit është që kemi shumë arsye për të brengosur. Për fat të keq, kryeministri aktual është i vetmi zyrtar publik i Kosovës që ka pranuar deri sot që të rihapet tema e asociacionit të komunave serbe, dhe e dyta është i vetmi zyrtar publik deri sot që e kundërshton vendimin e gjykatës kushtetuese të vit për asociacionin e vitit 2015. Kryetaria e kuvendit shpreh se kryeministri Hoti po sfidon hapur kushtetutën e vendit. Sipas saj, çdo kompetencë ekzekutive për asociacionin e komunave me shumicë serbe hap rrugën për krijimin e një republike serbe në veri të Kosovës. Kjo marrëveshje në tërësi ka rënë poshtë nga gjykata kushtetuese, është hedhur poshtë, dhe diku prej titullit deri te pika e fundit gati se secila pjesë e saj është konsideruar se është në kundërshtim me kushtetutën. Krijon kompetenca ekzekutive për atë asociacion që është një farë lloj hapi drejt një autonomie territoriale me kompetenca ekzekutive për serbët në veri, dhe i cili është një lloj preludi ose një lloj hapi paraprak për ndarje, sepse ne e dimë çka po ndodh sot në Republika Srpska. Vjosa Osmani ka deklaruar se në Bruksel po hartohet një marrëveshje e re, pasi është rihapur çështja e asociacionit, çështje që ka qenë mbyllur me vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjithashtu, është rihapur çështja e pronave, e cila ka qenë po e mbyllur për Republikën e Kosovës që nga 17 shkurti i vitit 2008. Dhe por i hapen çështjet e të drejtave të pakicave, çështje që sipas Osmanit janë mbyllur me pakon e Ahtisarit dhe me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Presidentët e klubeve qëndrojnë bojkotit deri në plotësimin e kërkesave, ata vendosën se nuk do të ketë rikthim në fushën e blerë, përsa kohë qeveria nuk i përgjigjet shqetësimeve të tyre. Nuk ka një datë të programuar për fillimin e aktiviteteve sportive në vend. Liga Profesioniste e Futbolit u mblodh mëngjesin e kësaj të shtune për të diskutuar mbi vazhdimsinë e bojkotit pas reagimit të qeverisë. Kryeministri Edi Rama tha se ishte i gatshëm të dialogonte me palët, edhe pse i mëshonte faktit që ligji aktual i sportit ishte i duhuri. Mbledhja u mbajt me dyert të mbyllura dhe pa praninë e kamerave. Megjithatë, nuk solli asgjë të re. Presidentët e klubeve të kategorisë superiore vendosën në unanimitet të plotë që nuk do të rikthehen në fushë deri në përmbushjen e kërkesave që i kanë parashtruar qeverisë. Kjo vuajtje një ditë do marrë fund. Dhe lufta e drejtë gjithmonë jep rezultate. Kështu që është të kaluar çdo limit në Shqipëri. Nuk mund të vazhdoj më kjo situatë. Palët duhet të marrin përgjegjësitë e tyre. Ne ju përgjigjëm pozitivisht kërkesës për bisedime që ka lançuar qeveria gjatë kësaj jave. Koçë Kokdhima, Refik Halili dhe Gazdemi janë ata që do të negociojnë me deputetin Fidel Ylli, të ngarkuar nga qeveria për të ulur në bisedime me përfaqësuesit e sportit. Tu kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ bash, do të ritakohemi në edicionin e ardhshëm, deri atëherë mirë takofshin.